Oh. Cash mi pizzicola. Aspetta. Ma se per un po' mi ci vuole. Ma a cona? Minimo le live ci dash. Questo è stato. Ani nisi taš pal. Taj se poboja i gore. Ni čini, dobra. Ajde, ajde. Tu, tu. Hajde, hajde ki se ti je, hajde. Ovo je dejavno da? Ovo je kap, gdje ti ima kap. Hajde, ja se još jako. Hello, you there, Tom? Oh, hi. Namix is San Diego. Namix is poor. Still shows up. Thank you.
jemi duke votuar në parim për eklizit për bëgjede e Republikës Kosovës për vitin 2018. Gjazet e 4 deputet kanë votuar, gjazet e 2 për, 2 kunder, asni abstenim. Kuande e miratojnë parim për eklizit për bëgjede e Republikës Kosovës për vitin 2018, në arkuan Komisionin Funksionar dhe Komisionin Parlamentar që të ashtërtojnë për eklizit dhe kuvendit të aparacisin raportet me rekomandimin. Me këtë imbyti punimet e kësaj seance, mirë pafshëm të ajtën.